spécial. Sëtë me datën 9 ditë parit 2016 jem lidhë në studio të lau im Shavani. Spécial këtë kong janë gjizaj lau tim Erhanit ka Frizerini. Jeni ma Allah. Ja kushton e këzoni këtë kong dhe lau im Shavani. I përshëndes dhe të gjithë adorus që janë në Youtube. Kimi edhe Shavanit. Edi Shavan. Yeah.
Chavala.